dhe do t'jetë një sfidë në vete për të mos zhgënyer ata cilët do të vinë në Shqipëri mbas gjithësaj zhurme që u bë këtë vit për Shqipërinë si destinacion dhe nevojës së operatorëve dhe të gjithë sistemit të mikpritjes për njerëz që bëjnë punën dhe që din ta bëjnë punën. Nuk mundet dot vend që synon të jetë në Champions League-ën se s'ka ku është tjetër të konkurrencës turizmin, që është një konkurrencë më e fortë, që të ketë qofte dhe kamarier të pa trajnuar, jo më pjesët e zinxhirit. Dhe ajo që është e rëndësishme të kuptohet dhe të dëgjohet nga të gjithë është se sot në industrinë e turizmit nuk është paga më problemi i atyre që ofrojnë shërbime. Nuk është paga. Është njerëzit. Pra, s'ka problem thotë se sa mund t'i jap, po problemi është ta kem. Dhe nëse ne mund të bëjmë një gjë të madhe për të mbështetur këtë dhe moratorizmin, po në të gjitha industritë është një gjë. Sot ka koqë, nuk ka koqë, është kështu si po e them, po sot ka ndryshim. Ka koqë nuk ka kompani shqiptare që nuk kanë vende pune. Por sot, kompanit shqiptare që kanë vende pune, pra që duan njerëz në punë, janë të gatshme të paguajnë paga shumë më të larta. Shumë më të larta. Dhe o paga 900 euro që ne do ta ngjisim me duke shtyr me buxhetin e shtetit për sektorin publik, nuk diskutohet që do të bëjë një tjetër ngjitje të pagave në sektorin privat, siç ndodhi edhe me pagat e këtij viti. Dhe kontradikta është gatishmëria e kompanive për të paguar paga për shumë më të larta se sa ato që janë paguar deri përpara pak vitesh dhe më të larta se ato që deklarohen. Dhe kjo është pjesë tjetër e problemit. Me mungesën e njerëzve që kanë mjaftueshëm njohuri për punën që për cilën kërkohen. E prandaj ne duhet adresojmë të kontradikt duke fuqizuar arsimin profesional, duke rritur vetdijen e prindërve në radhë parë për fëmijët e tyre që nuk janë të prirur të bëjnë studime të mëdha dhe që shkojnë në gjimnaz e marrin nota mesatare ose të ulta që t'i drejtojnë tek arsimi profesional. Ata mund mos jenë prirur për të bërë shkencëtar, por mund të jenë shumë të prirur për të bërë sipërmarrës. Mund të jenë shumë të prirur për të bërë ustallar në kuptimin më të mirë të kësaj fjale dhe për të nxjerrë një pagë shumë të mirë nga puna. Aq më tepër në kushtet kur koha kur të rinjt mund të niseshin për në Europë dhe të kishin atje një ofertë të pakrahasueshme me ofertën këtu, ka ikur. Ka ikur jo thjesht sepse oferta këtu është përmirësuar, por dhe sepse oferta atje është përkeqësuar në mënyrë drastike. Është përkeqësuar për shkak të rritjes së madhe të kostos jetesës dhe për shkak të një gjëje shumë të thjesht. Nuk mbetet gjë në fund të muajt për ata që nisen për të bërë një punë të zakonshme. Nuk flas këtu për mjek, e nuk flas këtu për njerëz që ushtrojnë profesione të kategorisë së lartë. Flas për
masën e njerëzve, e të rinjve që marrin rrugën dhe që mendojnë se atje do t'i dalin më mirë. Vetëm para pak ditësh ka ardhur të punoj këtu me ne një djalë që ka kryer studimet e larta në Zvicër. Edhe që kishte disa oferta pune në Zvicër. Edhe u takuam rastisht dhe më tha, jam në dilemë të madhe, se kam disa oferta, pa tjetër që do marrë një rogë 5.500 franga në muaj. Problemi është në fund të smjerit e zgjë. Ndërkohë që në Tiranë, u kam edhe prindrit, sigurisht që do marrë një rogë shumë më të ullët, por ama, pavarësisht se në fund, përfundimi është njësoj për momentin, kam komplet një tjetër jetë. Dhe ky nuk është një personazh i shpikur, është një njeri real. Që erdhi dhe ka filluar të punoj me ne. Po është e njëjta histori që mund ta tregojnë shumë të tjerë që janë sot në Perëndim, që është vështirësuar shumë. Kështu që këtu ne duhet të bëjmë pjesën tonë. Duhet të bëjmë pjesën tonë dhe duhet të nxisim, kemi folur gjatë edhe me ministrin e arsimit, kemi folur gjatë dhe me të gjithë të tjerët që janë strukturat dhe institucionet shtetërore për që ndërlidhen me arsimin profesional, për të krijuar një tjetër ritëm dhe një tjetër energji pozitive rreth arsimit profesional.